Ndërkaq nga ana tjetër, zyra e shtypit e Komisionit Evropian në Bruksel hodhi poshtë pretendimet e kryeministrit për një rol të komisionerëve në zgjedhjet në Shqipëri. Në një reagim për Euronews Albania, ajo theksoi se aktiviteti datës 18 mars ishte në nivel rajonal dhe pas një ndikim në situatën politike shqiptare, por më shumë detaje na jep Sara. Po, pas këtij debati midis kryeministrit Edi Rama dhe Lulzim Bashës, ku Edi Rama i ka bërë thirrje Komisionit Evropian që të mos ndërhyjë në fushatën zgjedhore, ndërkohë Basha e ka cilësuar këtë mesazh si një nervozizëm. Ne kemi Euronews Albania, domethënë i ka kërkuar edhe komente zëdhënësit të Komisionit Evropian lidhur me këtë debat ndërmjet kryeministrit Rama dhe Bashës, dhe kjo është pikërisht përgjigja që është dhënë ne nëpërmjet emailit, ku është cilësuar se komisioni nuk komenton mbi komentet e palëve të treta. Gjithashtu lutemi të keni parasysh që komisioneria Maria Gabriel mori pjesë në tryezën e paraqitur nëpërmjet platformës së internetit të datës 18 mars me ftesë të Universitetit Modul të Vjenës, i cili është organizatori i vërtet i këtij eventi. Pjesëmarrja e komisionerës cilësohet në këtë email ishte e kufizuar vetëm në dhënien e një fjalimi kryesor. Fjalimi i cili është i publikuar edhe në faqen e komisionit, që është fokusuar mbi iniciativat e fundit europiane në fushën e arsimit dhe të kërkimit, të cilat vlejnë për të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Shqipërinë, por nuk bëhet fjalë për asnjë lloj përfshirje në fushatën zgjedhore. Pra kjo është edhe lajmi i fundit lidhur me këtë enë. Faleminderit.